Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ju ngec hala peshkut në fyt, ja tre gjërat që duhet i bëni më njëherë. Asgjë nuk shijon më shumë se sa një tavë peshku buzë detit, deri në momentin kur një halë të kalon keq në fyt. Të gjithëve na ka ndodhur një gjë e ngjashme dhe të alarmuar nuk kemi ditur ç’të bëjmë, ndaj duke njohur këtë shqetësim, do t'ju tregojmë ndihmën e parë në këtë rast. Kujdes, asnjëherë mos përdorni një vegël apo objekt tjetër për të zhvendosur halën. Këtë gjë mund ta bëj vetëm një specialist. Së pari, kollituni. Gjëja e parë që do të bënim instinktivisht është kollitja. Presioni i ajrit gjatë kollitjes do të spostoj halën nga fyti. 2. Tul buke. Merni tulin e një fete buke dhe futeni të gjithi në gojë pa e coptuar. Buka mund ta zhvendos halën ndërsa ju gëlltiteni. 3. Provoni vajin e ullirit. Vaji i ullirit është një lubrifikant i shkëlqyer, pasi nuk shpërbëhet shpejt, ndaj funksionon më mirë se uji apo qumshti. Vajrat janë më të rënda se lëngjet e tjera, kështu që nëse hala është e vogël, mund të zhvendoset lehtësisht. Nëse keni një dhimbje të fytit ose simptoma të tjera më tej, duhet të vizitoheni tek mjeku. Cili është mendimi juaj? Çfarë duhet të bëni nëse ju ngec hala në fyt? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.